Kam kënaqësin t'i jap mirëseardhje në një lidhje të drejtë për drejtë Skype nga Prishtina, pra nga Kosova, Albinot Maloku, politolog. Përshëndetje Albinot, kënaqësi të jemi bashkë në këtë lidhje dhe të flasim për Kosovën, por edhe për rajonin dhe shqetësimet që mund të vinë nga kjo vatër që gjithmonë Europa e ka parë si të nxehtë. Faleminderit shumë, kënaqësi dhe privilegj me qenë intervistuar për juve. Faleminderit. Në fakt, nesër, në datën 13 tetor 2022, pritet që të hapet edhe procesi i shumë pritur për liberalizimin e vizave të Kosovës. Çfarë do të thotë kjo për Kosovën? Edhe sa shpres ka që ky proces të mbyllet shpejt edhe të mbyllet me rezultate në favor të Kosovës? Ajo që ka në vazhdimësi, e kam thënë është që Bashkimi Evropian njëherë mirë duhet të mos ketë qasje ndaj Kosovës dhe vendeve të Ballkanit, qasje të dyfytyrësisë, siç ka vazhduar ta ketë. Dhe unë konsideroj që gjithë kjo faza e përmendur, 12-13 takimeve cilat do të flasim për grupit punus në Bruxelles, që do të flasim për çështjen e liberalizimit të vizave, prioritet ky i ka hmërshëm i Kosovës, të marrë një rrugë dhe Kosova të mos ngelet vendi vetëm në rajon tonë, që nuk ka mundësi të utoj pa kalu fazën e procesit të vizave, e cila edhe këtë ditë po thuhet që Kosovës i ka kushtu konkretisht qytetarëve saj miliona euro prej vitesh që jepen për çështjen e procedurave, për çështjen e vizës. Dhe unë konsideroj që edhe shpresoj fuqishëm që ky do të jetë fillimi i fundit të kalimit të fazave përfundimtare dhe qytetarët e Kosovës të ndihen se Bashkimi Evropian nuk është duke ju vendosur vetëm kushte dhe duke i bën, si më thonë, të ndihen qytetarët rendi dytë në gjitha proceset, dhe kjo sagë të përfundoj me çështjen e përmbylljes së liberalizimit viza për qytetarët e Kosovës. Normalisht, Albinot, normalisht ky proces sa kohë merr, pra nga ana teknike, po themi, pa nxjerrë të tjera kushte apo nëse shkon perfekt. Nëse shkon perfekt, janë disa shkollë, pra derim tani nga gjitha të shkollë, po them shkollë figurativisht, për faktin që Komisioni Europian ka dhënë punë, Parlamenti Europian konkretisht ka dhënë punë, LIBE, që është një pjesë e këtyne mekanizmave, që se su ka dhënë rekomandimin për çështjen e liberalizimit vizave për Kosovës, për Kosovën, dhe në qoftë se gjithçka shkon si pas këtyre procedurave, fazat tjera, pra unë përmenda tri fazat tjera që janë votimi nga ana e Parlamentit Europian, Komisionit Europian dhe Këshillit Ministrave, edhe fazat tjera që këto të shkojnë në procedurën më të përshpejtuar për faktin që baza është po. Kur them baza është po, pra nga këto instanca. Keni parashtu sot përderisa, si pa më lajme, përderisa pat publikimin e raportit progresit për vendet e Ballkanit Perëndimor, pra sikur pat sinjale që dhe më thonë është njëna për kërkesa. Keni parashtu 2016-2018 kemi prit se do të bëna dhe vazhdoj kaq kohë. Po, jemi konsideroj që në qofë se njëse tani spaku të përmbyllet në fillimin e vitit tjetër me zyrtarizimin e mundësisë liberalizimit të vizave. Pra, të vitit 2023, thoni ju. Po, brënda këtyre dy muajve të fundit që mbeten. Po flasë për fazat. Po. Dhe unë po du me shpresu që kësaj here Bashkimi Evropian nuk do të ngjelet thirrje tjera që krijoj shpresë, ndoshta ka qenë edhe pjesë e struktura politike në Kosovë që krijonin shpresë se do të përmbyllet. Qytetarët e Kosovës po e marrin, si me thonë, me rezervën, po shoh për shembull edhe në meqe, me në lokale, sikur po e marrin me rezervë, dhe siç e thashë edhe në fillim, presin që Bashkimi Evropian këtë raport mos ketë ose në këtë çështje të mos ketë çështje dyfytyrësie siç ka pas, pra duke vendos kushte enorme për Kosovën. Ju e dini shumë mirë, neve kemi kushte tipit demarkacionit ose ngjashme, të cilat kanë marrë kohën e vet dhe për të cilat pjesë të subjekte politike opozitare në Kosovë fajsojnë edhe garniturën aktuale qeverisë në vend, që përmes protestave tyre ka gjë se pas ka pengue përshpejtimin e procesit. Në këtë rrafsh unë konsideroj që qytetarët e Kosovës janë pjekë mjaftueshëm që nga Bashkimi Evropian të presin gjithçka me rezervë, mirë po doza optimizmit dhe vullneti që mos
të ngjelim i vetëm i vend rajon me këtë procedurë të përmbyllet sa më shpejt. Ndërsa sinjalet, pra për te gjithë analizës që ju bë deri tani, deri në këtë moment, sinjalet reale, pra për te pritshmërive, zhgënjimeve që kanë qenë, optimizmi që patjetër është normal në një situatë si kjo. Cilat janë sinjalet reale? Ti si politolog si e sheh? Do të hapen vizat apo jo vitin tjetër? Unë e thash që jam optimist, po? Se këtu janë fillimi i fundit të një procesi jashtëzakonisht të zgjatur dhe të, i cili do të përmbyllet me liberalizimin e viza për shtetarët e Kosovës. Procedurat, ju thënë në fillim, në qovë se janë këto tri para që janë shumë të rëndësishme, atëherë ngjelet që edhe faza tjera të kalojnë mbrenda të kësaj përshpejtuara, po. Vitin gjithsesi të përshpejtuara. Dhe të mos ketë arsye tipit se ministrat e jashtëm janë për dhe ministrat e mbrendshëm, siç kemi pas rasti me dyja ministrin e mbrendshëm francez, se paska qenë kundër, në fazat e më parshme kur është diskutu për çështjen e liberalizimit të vizave. Pra, të ketë një unjësim të faktorit të bashkimit evropian dhe kjo çështje të përmbyllet maksimalisht, po e them, fillim vitin e ardhshëm. E qartë, një pyetje tani, një Kosovë e cila sërish po vuan, pavarësisht saj që e ka shpallur prej vitesh tashmë, jemi në një moment ku Serbia duket se e thotë hapur edhe pas një ndroje faktin që nuk do ta njohim ndonjëherë pavarësinë e Kosovës. Në këto kushte, pavarësisht dialogut, pra i cili ka mbi një dekadë që vazhdon mes dy vendeve, Prishtinës edhe Beogradit në Bruxel. Çfarë do thot liberalizimi i vizave? Ka lidhje ky me një pavarësi më të madhe që po ja njohin, po ja njeh për shembull një qeverisje ajo e Bashkimit Evropian Kosovës? Është një armë më shumë për Kosovën për të marrë më në fund edhe njohje nga Serbia? Unë konsideroj që thelbi i çështjes së liberalizimit vizave kishte më kon mundësia mos ndjenjes së qytetarëve të rendit dytë në raport me lëvizjen e tyre në brenda zonës Schengen dhe brenda Bashkimit Evropian. Unë nuk shoh që liberalizimi vizave ndërlidhet me pozicionin e shtetit Kosovës në raport me dialogun ose në raport me Serbinë. Pra, sikur edhe Bashkimi Evropian rregullisht ka provu që t'i ndaj këto dy rrugë dhe keni parasysh, Bashkimi Evropian me afinitetin për të prodhu kësa emnat lloj-llojshëm, ka përdorë në momente të caktuar edhe termin qytetarët e pajisur me pasaportat e Kosovës. Pra, sikur ka provu juridikisht gjej emna të tjerë për diçka që është e njërë, pra liberalizimi viza për shtetarët e Kosovës, pra, është mundu Bashkimi Evropian gjatë gjithë kohës gjej emna kreativ. Pikërisht, prandaj dhe unë e bëja të pyetje, pikërisht për këtë arsye, për këtë simbolik të Bashkimit Evropian që nuk i trajton në mënyrë të barabartë, qoftë edhe me vendet të tjera që si kanë vizat e liberalizuara, apo që nuk kanë këto lloj emrash me simbole të bukur, me ngjyra, me... Unë nuk shoh që... Dakor, dhe kuptova, ju në këndvështrimin tuaj nuk e shihni kështu. Ja. E qartë, është ndoshta këndvështrimi i analistëve të tjerë. Gjithsesi, Albinot, cili është pozicioni i Kosovës sot në rajon, por edhe në raport me Serbinë, duke marrë parasysh një luftë që po zhvillohet në Europë, e cila këtë dimër nuk dihet, nuk është shumë e qartë, nuk ka parashikime të sakta, që edhe nuk bëhen dot, se si do të shkojë edhe për shkak të krizës energjetike që pritet të amplifikohet me ardhjen e të ftohtit për Europën. Kosova sa e rrezikuar është? Tani, Kosova, raporte me vende fshinje për jashtë të Serbinë i ka të mira. Dhe kjo veç duke të dijet në fazën në momente ndryshme. Mirë po, qështja me Serbinë është regullisht ajo që brengos edhe mundësin e stabilitetit përveç politik. Mirë po, unë nuk shoh në qoftë se nuk do të ketë. Dhe parazgjithash Kosova nuk është e vullnetit në asnjë moment të krijojë momente konflikti me Serbinë. Dhe gjithmonë duke synuar atë çfarë ajo e ja parashë vetes, pra që të jetë faktor paqje në rajon. Në anën tjetër, Republika e Serbisë në vazhdimsi ka bërë nxitje dhe ç'është më e keqja nëse veç po flasim kontekstin edhe të Bashkimit Evropian. Sot kur patëm raportin e progresit Serbisë, po themi figurativisht nuk ju ngre veshja as pak për gjithë këtë fazën sidomos pas 24 shkurtit kur veç pat agresioni rus ndaj Ukrainës,
për gjitha ato fazat cilat Serbia i ka kaluve dhe në asnjë mënyrë nuk është, si me thonë, distancu diktushum si që ka bo Kosova, po themi ashtu si vend jashtëzakonisht pro-Europian, dhe Bashkimi Evropian prap po i mbyll sytë dhe kjo është shqetësues. Më fal Albinon që të ndërpres, Bashkimi Evropian i ofroi hyrje në Bashkimin Evropian Serbisë në këmbim të njohjes së Kosovës, kështu që nuk mund mbajë dhe Bashkimi Evropian disa standarde, besoj apo jo? Bashkimi Evropian njohja Kosovës nga Serbia, përveç në raportet mes dy shtete, ju e dini shumë mirë, sidomos tek ulësia në Kombet Bashkuame, ndërlidhet ato dhe Rusia, si është edhe Kina, dhe garancë për ulësia në OKB për Kosovën, seç nuk është Serbia vetmja. Dhe unë kur thash Bashkimi Evropian nuk i ngre veshin as pak Serbisë për këtë fazën, sidomos të kallëzimit të anës, në raport me konfliktin Rusi-Ukrainë, ajo nuk është duke i bomb, ose nuk i ka bomb, ba shumë ka pos rasti kur kemi pos presion neve si Kosovë, se Serbia për çështjet të dialogu që kanë qenë transisë veçanë dhe që gjatë gjithë kohës po kërkohet që të rrugët dhe të merë formë dialogu me shënjestër për mbylljen e ti duke pos njohje obligative ligjore mes palve. Që është, si me thoni farë, fraze që po përdoret në vazhdimësi edhe nga faktorin dhe kontorin Kosovë. Dhe në këtë rafsh, unë nuk shë, po them ashtu njësu nga pale e Kosovës, se do të ketë në një, ju keni parasysh, që gjithë kush është full se mund të ketë ndikim këj konflikte në rajon. Pat ndikim në inflacion, pat ndikim në shumë qështje tira që prej kundri për të dhe qytetarën e Kosovës, pravet Serbisë. Mirë po, unë nuk shoh që mund të ketë moment konflikti mes Kosovës Serbisë të karakterit të luftara. Po përsa i përket të gjithë atmosferës të përgjithshme në rajonin e Ballkanit, duke marrë parasysh edhe ngjarjet që kanë ndodhur në Maltëzi, apo kritikat që janë bërë, zgjedhjet që janë zhvilluar aty, por edhe më tej, edhe më tutje, edhe Bosnjë-Hercegovina, apo situata të cilat nuk të duket se të tregojnë do një stabilitet të jashtë zakonshëm, por rajonin e Ballkanit dhe vetë Bashkimi Evropian, por edhe institucionet të tjera, e kanë dhe shprehin edhe publikisht që kanë një lloj meraku për që e vijojnë ta kenë për këtë rajon. Se a ka pas Serbia në vazhdimësi tentativa ose momente për të nxitë destabilizim në këto vende, po dihet në Bosnjë dhe Hercegovinë tani kur patën një proces zgjedhor, i cili nuk mund të konsiderohet të shkëlqyeshëm për shkakun që në entitetin Republika Serbe ka pas vjedhje masovike nga aktert politik, sidomos të subjektit politik të Milorad Dodiku, si tentues tash i për të bëu antar i konkretisht kryetar i entitetit, përderisa në pjesën e Federatës e Bosnjë-Hercegovinës, se që patë një përqeshtjen e proces zgjedhor, nuk ka ndonjë kritik mirë, po ka kritik për imponimin që i bëhet ligjit zgjedhor nga ana e përfaqësuesit lartë në Bosnjë-Hercegovinë, që është, si me thonë, imponim në ditën e zgjedhjeve, diçka që edhe Bashkimi Evropian nuk po ka një përgjigje se si tani ti qaset, dhe kemi një situatë jashtëzakonisht jo të mirë të një destabiliteti funksional politik. Në anën tjetër, në Maltëzi, problematika është përveç ngjarjeve që ndodhen me mocionin e mosbesimit ndaj qeverisë së Bazovic, është edhe çështja e mosgjedhjes së deri tanishme të anëtarëve të gjykatës kushtetuese për t'i dhënë formë momentit të fundit ku akuzohet, po themi ashtu, presidenti Djukanovic se nuk miratoi një kandidaturë me arsye të se shpjegimet e tia dhe se partit tjere opozitore sikur e gjetën një moment për të kërku dërheqjen, mirë po kjo nuk mund realizohet për arsye të komplikimit të mosdhënë njësë aspektit kushtetues ligjor nga ona gjukatës kushtetuese. Dhe është mëse vërtet që vendet e rajonit me gjitha tentativat dhe me gjithë këtë destabilitet funksionalitetit politik, prapë se prapë unë po them nuk shoh mundësin e tesis e zgjarë në këto zona. E qartë. Unë ju falenderoj shumë për të gjithë analizën tuaj, falenderit për kohën që na dhatë, ishte kënaqësi që biseduam bashkë. Falenderit shumë, juroj suksese. Shumë falenderit.